Radio. Albania Radio. Ja ku jemi përsëri on air. Tashmë me një informacion shumë të sakt. Gjëja që ndodh në kurrizin ton është pra ngjarja që ndodh ngjitur me ne, është ndeshja Tirana Elbasani. Në të cilën po humbet? Në cilëm duke se s'ka filluar akoma, por gjithë të britma që dëgjonim ne që kanë britma gëzimi. Okej. Okay. Ose po shahen me njëri tjetrin domethënë në mënyrë respektive. Është nxemja. Ajo që ne e quajmë edhe nxemje. Fix. Kemi fatin që ta përjetojmë kështu domethënë edhe me vibrim, na vibron live. Komplet studioja. Lerina, më thuaj. Meqense neve un vonë kuptova kur foli kryeministri që ne dy që kemi agjent të huaj. Po. Njerëz që urrejnë atë dheun. E pranoj. Dhe që çfarë nuk kemi bërë për të ulur reputacionin e Shqipërisë, për ta ndyrë imazhin. Për ta bërë pis imazhin e këtij vendi dhe un mendoj që ne duhet gradualisht të rekuperojmë pak. Po. Autokritik. Autokritika nuk bën, sepse ai nuk i pranon autokritikat, por ndoshta ne të përpiqemi të ndrejshim atë imazh të Shqipërisë që kemi shkatruar dhe kemi prishur. Po. Lumi i shalës. Unë s'kam kuptuar kur pse si ja doli lumi i shalës. Aha. T'ja kaloj dhe lumi të Amazonës, domethënë për famë edhe për turistë që vinë ta ndjekin. Është Karaibet e Shqipërisë. Por ngjarja që ka ndodhur është që lumi i shalës, duke qenë se koma është tharë, mori lumi i shalët. Jo. Jo, nuk i merr më i shkreti lum, shalët. Dhe nuk kalojnë me varkat. Pra turistët që shkonin me bark, po nuk është pothuajse tharë. Varka nuk ecën dot atje. Dgjoj tani. Për këtë nuk mund t'ia vëm fajin qeverisë, daskujt, sepse vera e këtij viti ka qenë vërtet e nxehtë. Ka vëlluar un deshat e vëm fajin atyre banorëve të zonës. Ashtu da. Tani po flet mirë. Që vetëm kanë pir ujë si derra, në fakt se po përdorin shpejt. Pra kanë tharë lum duke e pir. Ç'a bëjmë? Ç'është kjo pirje? Ç'vadisin? Ç'bëjnë atje domethënë? Dhe i kalon turistët që i kalon me notë shkretët, pra nuk ka më varka që t'i qojnë, po kalokan me notë, kush është i gjatë, si adele dhe në këmë duke ecur, kush është i shkurtër, noton si qenë, bërë notë qenit dhe... Hypën të gjatë, në kurisë të gjatët. Këtë ne kemi një qeveri të tërë që është në kurisë të gjatët, vjedhin, hanë kumbla, do në bënë namin e zinë kurisë ti. Ti thua kalimi shales, kalimi këtij Artene. Porrothi, por edhe porruaj jo ose edhe për i shalthit. Pra gjithë gjërat e mundshme me. Ndërkohë që pra kjo gjë ka ndodhur në lidhje me lumin, nuk e di kush do merret me këtë gjën, por operatorët pas kanë kërkuar që të lëshohen, të derdhen ujrat. Pa kush ka ujrat i derdhi? Mendojnë që ndoshta qeveria po ta lirojnë çikat ato digën e komanit që të mbushin çik më shumë lumet. Ndoshta edhe eksperjenca e turistëve do të jetë madhore. Më lagësht. Nuk e di pse dolëm këtu. Po pra, se dhe unë ishim nisur për folur për diçka tjetër. Isha përgatitur të tjepja të tjera përgjigje, por unë desha të të pyesja, ikëm. Por mund të ta bëj, është një pyetje shumë e rëndësishme. Ma bëj tani. Pse kemi ardhur të mërzitur nga pushimet? Pse kemi ardhur të lodhur, mfal. Edhe të mërzitur. Pse kemi ardhur kaq të lodhur nga pushimet? Po pra, është gjithmonë ajo shpreha që më duhet një palë pushime që të marr veten nga pushimet. Do ta shtjellojmë? Do i fusim një dru, që do flasi vetë problemi. Si fillim, kemi këta nga i ke gjetur këta të tjerë. Ah, është, shikoj, është një ganez. Është muzikant ganez nga më të njohurit nga Ghana. Afro pop, apo diun afro beat, nuk e di si e quajnë. Por që muzika është Nisa. Kjo do të thotë ishte vera ime në fakt. Më pëlqeka.